Falendruar që vazhdoni të qëndroni me ne, duket se zotëri Dashefci hyri më herët se që kishte kohën. Mirë se vjen zotëri Dashefci. Se më dolje në kuadër dhe më bëjnë më pas presion. Mirë se vjen, por që kjo është mbase edhe pjesa e bukur e emisioneve të drejtë për drejta. Mirë se vjen zotëri Dashefci, më lejohet që edhe për publikun ta prezentoj edhe këtë blok të tretë. Në fakt saka e përleshje sarmatosur që rezultoi me të vrarë në Kolovic. Ka zhvillime të reja, një nga të kërkuarit pas disa javësh në Arrati është verdhursuar mbrëm në policinë e Kosovës. Një tjetër krim që ngjan në skenë në filmash u shënua dje edhe në Pej. Por që fillimisht përpara se të nisim gjithë bisedën me të ftuarin pra zotrin Armen Dashefci, ekspert i sigurisë, të cilit i uroj mirëseardhje, përshëndetje edhe një herë dhe mirë se vjen Kosova Today. Përshëndetje për ju, gjithmonë kënaqësi të jem këtu me ju. Të ftoj që bashkë të shohim në një serë dhe më pas do ta lidhem me një tjetër ekspert të sigurisë, mikun tonë të përjafshëm zotrin Bedrelesi. Ndjekim bashkë një sertin. Prishtina u trondit në fund marsi në këti viti pas një vrasje të dyfish në Kolovic. Të shtënat me armë zjarri mes dy grupeve, lanë të vdekur një person të përfshirë në zëngë dhe një kalimtare rasti. Që nga jo ditë, 4 të dyshuar për këtë rast nuk ranë asnjëherë në duart e policisë. Me gjithat, njëri nga ta, Fitim Doda, mbrëm është dorëzuar në organet e rendit. Kujtojmë se Fitim Doda dhe Arjan Sjarina dyshojnë për tentim vrasje në lagjën Kolovica, ndërsa vëllëzrit Naim dhe Ahmed Berisha po kërkohen për vrasjen e rënd. Sjarina dhe vëllëzrit Berisha ende ndodhen në Arrati. Në momentin kur ka ndodhur sulmi bashkë me Dodën, në vetur kanë qenë edhe disa persona të tjerë, në mesin e të cilve edhe viktima Egzon Haziri, i cili vdiq në vendin e ngjarjes. Apo të shton drejtësia në këtë rast ku 3 persona mbeten ende në Arrati. Zotëri Dashefci, një ngjarje e cila e tronditi qytetin, shumë përflitet edhe për prapavin se përse ka ndodhur kjo ngjarje, por ajo që dihet është se të gjithë arritën të arratiseshin, ndërsa vetëm një është arrestuar, edhe ai në fakt është vetdorzuar dhe pastaj arrestuar nga policia e Kosovës. Si e komentoni faktin që të gjithë arritën të jenë të lirë dhe tash dorëzimin? Praktikisht këto delikte të gjakut ose vrasjet që i kemi diskutuar edhe herën e kaluar dhe sot është si vazhdimësi e asaj. Apo e shini efikasitetin e policisë së Kosovës, ose po e shohim efikasitetin e një hetuesi, ku një hetues, më besoni, është zëri viktimës dhe shpresa e vetë me e ti. Në fakt, do të ta shifë si këtu bëhet fjalë për vetë dorëzim? Jo, arrestem. Këtu bëhet fjalë për vetë dorëzim, është dorëzuar vetë personi fjalë? Si kur të vetë dorëzohesh, si kur të kapësh, adrenalina jo të vetë se ka kaluar. Pra, do me thënë, rastin makabër, ose vrastin që e ke bë, trupi është shqetsuar, ose do të vetë dorëzohesh, ose do të kapësh. Por cilë është mesazhi i vetë dorëzimit dhe jo arrestimit nga policia Kosovës, për një personi cili është andur i lirë, edhe pasi që ka qenë pjesëmarrës dhe i dyshuar për vrastin këtë rast? Mos aplikimi i metodave të ndryshme nga shkenca e kriminalistikës, sjell edhe deri te vonesat. Askush nuk po thot që në Republikën e Kosovës nuk janë duke aplikuar metodat e sigurisë të shkencës kriminalistikës. Mirë po ato metodat shkencës kriminalistike, unë do të mundohem që sa më shkurt t'i them për arsye se dua që qytetarit koptoj dhe ju të mbajnë do një ligjerat kriminalistike këtu duke pas për arsye që vetë jam prind, vetë këto ngjarje janë të meruse dhe kur asë një rast për hetuesin nuk është rutin, por gjithmonë ka emocion sepse është zëri viktimës. Organet tona në Republikën e Kosovës kanë edhe organe për siguri lokale. Gjdo qytet e ka atë në kuadër të komunës dhe gjdo qytet e ka edhe shoqërinë dhe gjdo qytet e ka edhe policinë në komunitete, si quhet. Në fakt, për rastin konkret, e mbaj mend, sepse kemi diskutuar disa herë në emision dhe duket se pikërisht kjo lagje, stacionin e policisë e ka shumë larkë. Praktikisht, në Republikën e Kosovës, në gjdo lagje,
vetëm si them, në çdo lagje të Republikës së Kosovës ti e shes sot ndonjë ngjarje që mund të sjellë edhe deri te vrasjet. Praktikisht hiç më larg se dje, ne e kemi parë gjithë si qytetarë të Republikës së Kosovës një video kur një njeri i frustruar se çka do të thonë ai sekundi ose ai gjaku i nxehtë ballkanik ose edhe më veçanërisht gjaku i nxehtë shqiptar se si reagon ndaj dy votëzitësve ose si reagon ndaj dy në këtë rast vajzave dhe sill ankth ose tmerr. Po pra arsye njeriu ka vedien, ka trurin, nuk e lë gjakun ta bëj punën e vet, sepse ajo skem për cilën po flisni ju që u transmetua në faqe zyrtare të Klan Kosovës, më vërtet ishte e rëndë. Dhe edhe këtu duket se ka të bëj punë gjaku, po më bën gjithatë zotri Dashiv, si kjo është një ngjarje që është përsëritur brenda një dite dy herë. Po, qartë. Domethënë këto punë të gjak nxehtësisë dhe gjakut dhe kanuneve dhe afekteve. Këto ndalen definitivisht me një bashkëpunim të plot mes organit akuzës, mes policisë Kosovës, mes policisë në komuniteti ose polici i lagjës dhe qytetarët. Medjave juve nuk po ju përmendit sepse jeni faktikisht më të mirët në këtë ratë, sepse po jeni në vend ngjarjes dhe nuk po duat ashtë këto t'ju jap lajka, por ju me të vërtet po e bëni punën e juaj, sepse tek e fundit ju jeni pjesë e shoqërisë, ju nuk keni ku të shkoni. Çka do të thonë në bashkëpunimi i këtyre tre qendrave, asnjë kriminalist në botë kur nuk do të tentoj që ta ndalë krimin, sepse praktikisht është e pamundur ti ta ndalësh krimin. Mirë po ta balansosh, është e mundshme shumë. Koha e apeleve, Jehona. Po. Koha apeleve ka kaluar më tashmë në Republikën e Kosovës. Nuk mjafton më apeli ose hartimi i planeve të strategjisë. Është koha e veprimeve konkrete në Republikën e Kosovës dhe ajo strategji e krijuar nga Ministria e Punëve të Brendshme vetë se duhet të jetë tashmë në praktikë në Republikën e Kosovës dhe që të zbatohen masat edhe preventive, por edhe represive. Masat represive i pam, personi e cekët edhe me parë, ose dorëzohet, ose do të kapet. Tjetër rrugë nuk ka. Po pse zhodi dorëzohet tash? Pse zhodi dorëzohet? Sepse ka kaluar, ma mërmenja një muaj, jam bërë që nga koha kur ka ndodhur kjo. Po para prakisht ti ke marrur një jetë. Pse ndodhin këto tash? Pse ndodhin që... Jo, e ka fjallën, a i bie që tash pas këti dorëzimi do të ketë edhe dorëzime të tjera, sepse diçka në grup nuk funksionon, apo... E kanë ndjerë nevojën, e kanë ndjerë kërcimin në fakt nga organet e rendit që po bëjnë një punë me Republikën e Kosovës. Definitivisht, ty të kanë ngushtuar rrethi dhe ku do të shkosh ti në këtë Kosovë të vogël, një mikro shtet në këtë planetin tokë, ku do të shkosh ti pos të dorëzohesh në organet e shtetit 2? Ty të ka kaluar adrenalina. Ti vetë se ke pasi çka ke bërë. Tash është vonë. Po, po tash koda në këtë rast. Po. Do i nxjerr të tjerët në shesh apo sepse do i tradhtoj në fakt grupin dhe kundërshtarët? Praktikisht apo, për organet e tuesis është ai 72 orëshi i parë njëri le të zinet. Kur të zinet njëri, pastaj vje dhe efekti zingjiror. Të gjithë do të zinin, herët apo vonë. Pra nëse ti e merë si një hulumtim për ngjarjet e kaluara, për policinë e Kosovës, pra këtu po fokusohen vetëm në hetuesi. Apo ishini se si mas 72 ore, si mas një muaj, policia e trajton çdo rast dhe nuk e ku të fshihesh para ligjit. Po, për ta një pyetja është kja, sa është dhe t'jen kredibile deklaratat e ti në polici duke marë parasysh se edhe ai vetë është ti inkriminuar i përfshirë në nxarët cilat ka ndodhur, edhe a mendoni se kjo vetë dorëzim do t'na dërgoj deri tek arrestimet apo dorëzime tjera? Praktikisht, ky vedorëzim është vedisim për të dhe për të tjerët, sepse ky zakonisht si të tjerët, kur po dalin para organeve të akuzës ose në salat e gjyqeve që ne i shohim, gjithë se cili, ose 99%, 99% të rasteve ndjen të penduar me motën o qka bana. Tash është vonë, jetën e ke marë. Ai njeri që ka vdek, ai më kur nuk do në gjallet në këtë botë. Po, për kjo arrestim, qëfar dhëtë në sjellë? Për atë pjesën, e kena kuptu pjesën e parë së të rëzdekit? Arrestimi... A mund ti të të tratoj, pra? Dhe me qese pra, që thua, i ka humbur adrenalina, kjo duket se do bëjt shmas për të nëzirë vetën. Po, ato janë punët, më besoni, ato janë punët organeve të hetuesis që me kontaktin e parë të ti, kur të vinë në kontakt, ose vedorzohet,
ose kapet. Pra ato janë punë strikt policore, që ne, si qytetarë të Republikës së Kosovës, e kemi pak vështirë ta kuptojmë, ose faktikisht nuk dojmë ta kuptojmë, sepse edhe ngutemi nga pak që sa më shpejt të arrihet rezultati, mirë po duke u bazuar në hulumtimet tona. Efikasiteti i policisë është shumë në nivel, mirë po më besoni ona se vetëm policia në preventivën e luftimit të kriminalitetit nuk mjafton. Sado që ndihemi unë edhe Teo se të gjithë të frustruar që ta kemi atë rezultatin për 12 orë, 24 dhe 72 orë, praktikisht gjithmonë do të vlej ajo maksima e ime që e thëmë bashkëpunim me institucioneve të sigurisë lokale, pra në përkomuna policisë në komunitete ose ai polici i artë, i lagjës, është shok me gjithë se cilin shoqëria, por edhe mediat. Kur këto janë në një halk ose në një zingjir, kapun me zvete, atër të lutem prit edhe rezultatin. Nëse vetëm një halk mungon, atër edhe do të kemi... Cila halk po mungon? A mungon një halk këtil të këne? Po mos të kishte munguar ndo një halk, nuk do të kishim edhe vonesa. Unë nuk po thëm që mungon tansi, sepse jemi tash 24 vjetë shtetë. Hetuesi tash më janë edhe instruktor të instruktorve. Mirë po hetuesi nuk mund të avoj punën e vetë, sepse ai duhet ati nevojitit bashkëpunim për gjithë se cilit. Se para prakisht ai hetues, kur e punon punën e vetë, ashtu si kurse mjeku që e ka betimin e Hipokratit. Metodika kriminalistike ati ja cek shumë qartë, sepse si kur mjeku që e ka betimin e Hipokratit, ashtu edhe hetu se e ka betimin e vetë që ja sqaron metodika kriminalistike ose ndeliktet e gjakut, ku i thotë se duhet të punosh punën me nderë, sepse je zëri viktimit dhe je shpresa e vetë me e ti. Por raporti i ti, punë e ti, ose sjellja e rezultatit ti, si kur në rastin e fundit ky njeri të dorëzohet tash para 4 jave, mbesoni që kjo është sukses i hetuesit dhe degëve tjera që bashkëpunojnë me hetuesin. Rjusat nëse funksionojnë krejt halkat, këto në brenda 72 orëve zakonisht ndodhin arrestimet? Është imediate më tash këto halka të funksionojnë, është imediate kron që strategjia për parandalimin e luftimit kriminalitetit të vijet në dispozicion, është koha e fundit më që sankcionet penale ose represiva të ashpërsohet shkurt dhe shqip, pra sankcionet të ashpërsohen, që ti, kur ta marrësh atë armë ilegale që e kinë gjep, të mendohesh 2-3 herë të shkrepësh. Po, por tani... Po, pretë shumë një dënimi rëndë. Tani armët janë shkrepur, tani në lidhje direkte e kemi edhe zotri Bedre Elezin, miku në emisionit Kosova Today. Përshëndetje, zotri Elezi. Përshëndetje që ta shtu. Zotri Elezi, tani më njëri prej personave të përfshirë në konfliktin i cilin ndodhi këtu, muaj në kaluar në fakt në kryeqytet, është vetë dorëzuar. A mendoni se ky vetë dorëzim dhe pastaj arrestimi i tij do të na dërgoj deri tek emrat e tjerë, apo kjo është vetëm një rast i izoluar brenda grupit? Unë besoj fuqishëm se fakti që personi është vetë dorëzuar, një tjetër do të bashkëpunoj dhe ka gatishmërinë që të ndihmoj në këtë rast policinë e Kosovës, fillimisht për të ndihmu vetën, sepse çdo bashkëpunim me autoritetet e zbatimit ligjit nënkupton edhe, mund të themi nënkupton edhe lehtësira cilat i ka bërë, që i ka paraprakt ligji Kodi Penal i Republikës së Kosovës për personat të cilët bashkëpunojnë në zhvillimet e hetimit të rastit, dhe në këtë rast besoj fuqishëm që policia e Kosovës do të përdorë metodat e saj, bashkëpunim me prokurinë si organi i cili udhëheq hetimin, dhe do të kemi mundësi që të zbërthejmë më tutje për të kuptuar realisht se çfarë dhe deri ku mund të arrihet me procedurën apo mund të arrihet me hetimin këtë rast. Unë besoj që është e nevojshme që policia e Kosovës në rastin konkret përdor metoda koherente për të bindur personin në fakt të dyshuarin tani më për të dhënë informacionet e nevojshme apo edhe provat dhe dëshmi që ka me qëllimin e vetëm për të zbardhë rastin i cili këtë procedurë që është mjaft kompleks. Kur jemi tek vetë dorëzimi, më herët edhe kolegja jona pyeti nëse do të thotë janë prish ato lidhjet nërmes grupit, unë po ju pyes juve se cilat janë ato kushtet të cilat do të plotësohen që të vijë deri tek vetë dorëzimi, prishja raporteve mes bashkëkryerëve të veprës, mungesa e sigurisë, cilat janë këto? Zakonisht në provojën që kemi, raftet janë kur personi mund të jetë më pak i implikuar dhe se
është i vetëshëm që tani me ligjin e ri mund të ndjekët dhe dënohet penalisht edhe pa prezencë, kur janë persona të rritë të cilët kanë parasysh se dënimi ka lartësinë e madhe dhe parashkrimi i veprës është një afat shumë i madh, atëherë koordinohet bashkë me mbrojtën e tij për të përfituar të drejtën e bashkëpunëtorit dhe për të përfituar lehtësirat që ka ligji në për personat të cilët vetë dorëzojnë. Dhe në këtë rast e para që mund të përfitoj është çështja e lirimit në procedurë të rregullt, sepse ligji e ka parapo tek rreziku i ikjes, që është njëra nga arsyet që mbahet në paraburgim. Vetë dorëzimi konsiderohet një jetë e rëndësishëm dhe ekziston mundësia që prokuria bashkë me gjykatën të marrë në konsiderat vetë dorëzimin si një nga dëshmëri e të dëshuarit për të përballur me drejtësinë dhe mund të përfitoj sidomos mos arrest, mos vazhdimin e mbajtjes në arrest apo dhe në mocat e tjera si që është arresti shtëpiak apo mjetet e tjera detyrimi policor, kaucione, se veprimet të cilat janë paraforme me ligjin kodin penal blikët Kosovës. Zotri Elezi, por kjo nuk është rasti i vetëm kur akterët po përfundojnë arati, kemi edhe rast e tjera të cilat akterët më ende janë në kërkim dhe e kam një pyetje për të dyjët që t'i përfshi pak a shumë. A mendoni se po dështon shteti pikrisht për këtë fakt, sepse akterët e rasteve ende nuk janë në duart e policisë? Në fakt po, unë mund të pajtuam me saksisht të se nuk ka veprime koherente si që ashtë në partë të Policë Kosovës, fillimisht për të zgjuar interesimin e bashkëpunimit qytetarëve të cilët të shpesh e ristrehojnë njerëzit të cilët kanë kryer vepra dhe janë në arrati dhe sillen brenda të Republikës Kosovës, jo plane operative, pika, punkte të vrojtimit, monitorimit për të eventualisht për të kontroluar zonat caktuara ku personat apo grupet mund të strehon, më pas së çështja e ofrimit të bashkëpunimit të mjet i rëndësishëm i zbardhjes së rastit, dhe krejt kjo në fond lehtësira që ka parapor ligji për personat të cilët bashkëpunojnë në mënyrë që të arrijet që të krijohen edhe burime në brenda grupeve të cilët kryjnë veprat penale e cilat do thot janë komplekse për shkak mos gatishmërisht për cilë pra drejtësi të gjithë personat që kanë marrë pjesë në këto vepra. Zotri Elezi, më lejo që ta marr një mendim nga zotri Dashefsi, sepse ne duke bërë punën tonë si gazetar, normalisht bëjmë bashkëpunime edhe me gazetar të mediumeve të tjera. Dhe pikrisht një kolegi joni që ka përcjellur të rast, Vullnet Krasniqi, më pa deklaruar në emision se mungon patrullimi i rregullt në pikrisht në pranë shtëpive të kërkuarve në këtë rast. Si është e mundur që disa persona kërkohen dhe nuk ka patrulla të policisë pranë shtëpive të tyre? Po, mu po mirë shumë mirë që biseda po lidhet. Po e marr një mendim të zotit Dashefsi, fillimisht zotri Elezi, më pas rikthehemi tek ju. Mu po vjen mirë që biseda po lidhet si interaktive, duke pas parasysh që edhe herën e parë kemi elaboruar këtë rast. Prapë se prapë po vijem në atë që e tha zotri Elezi, por që po e tha me dhunë që në 5-6 televizione pra mungesa e policit lagjës. Këtu duhet ketë definitivisht bashkëpunim policor në komunitet, pra në këtë policin e lagjit. Sepse nëse disa persona janë në arrati dhe janë në kërkim të policis, ajo është çështje e ditur që duhet përcjellur ata persona dhe ashtë, në base është e qëllimshëm nga policia që nuk, apo përdore metodat të fsheta, nuk diun, vetëm po e shtroj si pytje, a është e zakonshme që mos ketë patrull të policis në rastet si këto? E zakonshme duhet tjetë kur të keti policin patrullën aty, ose policin komunitet, ose policin lagje që quhet në aspekti kriminalistik. Polici i lagjesh gjithmonë do tjetë qelësi i suksesit. Më lejot lutem vetëm dy elemente të paraqes që ta them atës shka po dua, sepse po lidhet biseda edhe me zotrin në fjalë. Kam cekur edhe më parë këto armët ilegale, 270.000 armë. Paramendoni se që ka po them, 270.000 armë në familjet e kosovarve ose qytetarve, që ka dojnë këto armë. A është imediate kjo forma e amnistis apo jo dhe pastaj toleranca zero kundrejt çdo njeriu që gjindet me ato armë ilegale, ose ti që e ke armën me leje, që ka të nevojit e ty armën me leje në anën tënde të majtë ose të djathë, ti nëse e ke atë armë me leje, ti mund të shfrytëzosh ato në poligonet legale, ligjore dhe legjitime që i ka Republika e Kosovës, ose nëse je shumë fans i shkrepsjes së atyre armëve, ti mund të shkosh edhe në poligon, po jo të bashkë
me vete, kur mund të rok afekti, mund të marrash një jetë dhe e pëson qytetarin. Por e të kemë edhe njerë të kë origina pytjes, që thash, ka ndodhë rasti, ka ndodhë brenda ditës dyherë, ka pasur dy epizote. A dyshë. Këta persona kanë qenë arati, tre vazhdojnë të jenë akoma, një për tyre tashmë është vëdorzuar, po thuaj se një muaj e pak. Gjatë kësaj kohë, të pak të nga të klarimet e kolegëve tanë, thuhet se nuk ka pasur prezencë të policisë pranë shtëpive të tyre apo tek vendi krimit e ngjajshëm. Po, e kuptoj pyetjen qartë, mirë po metodat e fshefta të policisë nuk i dim as ti as unë. Dhe nuk e din asë njëri sepse është punë puro policore dhe asë një njëri... Mund të përdoren teknikat të tjera, por ata prezent janë. Unë për vetën time si kriminalist nuk e përjashtoj atë në asë një mënyrë sepse metodat e tyre të fshehta janë punë bazë, punë ditore e tyne. Mendani se ka metoda fshehta dhe në lagjët cilat sot jenë të bipopullume prej shqitësve të lëndve narkotike dhe prapo thua njëse aty ka metodat më shesat të punë. Gjithë se cili prej neve, unë dhe ti, Kronë, dhe të gjithë qytetarët e Republikës të Kosovës, kishim pas që për 28 orë të ato metoda të fshehta edhe të funksionojnë. Mirë po nga njëherë shfaqen disa bariera në rrugë në aspektin kriminalistik, ku durimi është pasuria e çdo gjaje dhe durimi në aspektin kriminalistik në fund të fundit do të shpërblyhet më së shumti. Dhe durimi u shpërblye, sepse nuk ka rëndësi e honë apo dorëzohesh ti, apo kapësh. Metodat e fshehta këtu pas kanë funksionuar dhe është një detyre policisë që ato metoda t'i analizoj vetë se qka është më e mira ose si të kapet ai njeri ose si të vetë dorëzohet ai njeri duke pas parasysh edhe rrezikshmërinë e atij njeriut sepse çdo gjatë trajtohet në shkallë dhe kjo është punë policore. Ato shkallë të rrezikshmërisë nuk i bëjmë asun, as ju, po i bëjmë policia e Kosovës dhe ne nuk mund të adim shkallën e rrezikshmërisë që e ka pas personi në fjalë. Por ja, suksesi do me thonë, u arrit, personi është kapur, por do të kapen edhe të gjithë të tjerët. Ok, nuk di nëse vazhdojmë të kemi në linjë të drejt për drejt sutrinë e Lezi. Po, dhe më duhet aman i mendim pikrisht për të qështje, uroj që ke qenë duke na dëgjuar dhe na përcjellur, besoj që po, sutrinë e Lezi. Po. Pra, edhe njerë ishim duke biseduar për operacionet që përdorë policia në rastet kur personat janë në arrest, në arrati në fakt. Dhe ka pasur një shqetësim, lidhur me këtë se si duket nga jo që ka raportuar kolegu ynë, nuk ka arritur në paktën në ditë që a i ka raportuar të shoh prezencë të policisë pas si ka ndodhur rasti, gjatë kohës sa këta kanë qenë në arrati dhe vazhdojnë të jenë. Sepse gjithmonë zotëri Lezi këtu bëhet fjalë për dy grupe që kanë rivalitet mes vete dhe nëse është përsëritur një rast brenda një ditë dy herë, ekziston frika se ajo mund të përsëritet prapë? Në fakt, neve jemi shumë të paknoqën me mënyrën organizimit të policisë së Kosovës në rastet të ngjashme që janë raste komplekse. Neve jemi të vetëdijshëm se organizimi i policisë Kosovës së bëhet në stacione, stacione pastaj kanë në sektore, dhe zona në fjalë duhet të jetë në kuadër të një stacioni i cili duhet të ketë një sektor, njësi e cila monitoron në vazhdimësi zonën e fjallë dhe se ka prezent të gjitha njësit e saja relevante të sidomos edhe krimet e rëndë se rastet të tila përfshin edhe krimet e rëndë regionale për shkak se janë klasifiku rastet se si ndjekën kur rastet janë në kuadër të stacionit apo policisë të regionale apo në kuadër të krimeve të rëndë a nivel policisë Kosovës. Në rastin konkret mund të thëmë se ka munges të operimit për planeve operative konkrete për të mbuluar zonën ku dyshohet se veprojnë, operojnë dy grupe mjaft të rrezikshme, grupet të cilat kanë kanosur lirinë e qytetarëve dhe jetën e qytetarëve, jo vetëm kësaj here, po edhe në rastet e kaluara, dhe në këtë moment besoj që nuk është mjaftueshëm duke vepruar dhe se nga ajo kohë deri më tani ka pas rrezik që sërish këta grupe dhe persona të vendosin në rrezik jetën e qytetarëve të cilët jo pak janë të rrezikuar dhe e kanë përmendur edhe gjatë bisedave me media. Unë besoj që deri sa media, gazetarë, arrinë që të deportojnë, përcigurojnë informacione, atëherë policia Kosovës ka të gjitha mjetët në dispozicion për shqiptu edhe kapacitetet teknike, profesionale të monitorimit, surveimit, përgjimin, vërzhimin, me qka besoj që
edhe informatorët, burimet e informatorëve që duhet t'i kemë në zonat e caktuara, ka që ndoshtë që të vijen në informacion më herët, apo të vijen edhe në informacion për bazat se ku këta persona strehojnë, se ku operojnë, çfarë mjete operimit të përdorin, si që janë makinat, mjete tjera lëvizse, në mënyrë që të kemi një bindje qytetarë se policia Kosovës mund të përballet me forcat të tilla grupeve kriminale dhe mund të arrinë që të përfitojnë bashkëpunimin e qytetarëve, sepse dyshohet se qytetarët deri më tani kanë frikë që të bashkëpunojnë me policinë e Kosovës edhe për një arsye tjetër, sepse ka ndodhur në kalumën, e dini edhe ju se shumë raste policia e Kosovës i ka rrjedh informacionet dhe kështu janë rrezikuar qytetarët të cilët kanë bashkëpunuar me policinë për informacione të qofshin edhe të nivele të tilla kur është bon, në kur ka qenë rrezik edhe jeta e tyre. Po, në fakt, nuk dua të minimizojmë në asnjë mënyrë punën e mrekullueshme të policisë së Kosovës, që jemi dëshmitarë që shpesh rasti suarekës të zëmë, ngjajshëm që janë zënë në afat raport, dhe duket se tashmë ka nisur shkëndija të para dhe lidhur me këtë rast. Por, në fakt, zotri Elesi dhe zotri Dashefci, ka edhe një zhvillim tjetër në qytetin e Pejës. Atje një 44 vjeçar ka mbetur i vdekur në Pejë si pasojë një aksidenti të dyshuar që pak të nduket ka qeni i qëllimshëm. Viktima është Ilir Osmani dhe u përplas nga 23 vjeçari dyshuar Serio Jonuzi. Si fillim ngjarja u raportua si aksidentale, por më pas policia e Kosovës ka arrestuar 23 vjeçarin për të cilin dyshon se ka përplasur qëllimisht Ilir Osmanin me autobjet të tipit Golf 5. I riu nga Elbasani fillimisht ka ikur nga vendi i ngjarjes, por policia ka arritur ta kap pas pak. Pra kjo është një tjetër shembull ku policia e Kosovës tregohet shumë e shpejt, por që në fakt këtu duket zoti Dashefci se ka pasur një konflikt të më parshëm të rast. Paraprakisht, vetëm që t'ja dërzoj pastaj fjallën zotri Elezit, paraprakisht po bindemi në ato fjallë që po i themi edhe unë edhe kolegu në fjallë që rasti për rastit dalon shumë. Konflikti i këtyre dy personave kishte filluar qysh më herët në Shqipëri, kur viktima që vdiqën dje nga ajo pasoj, ja kishte kallur shtëpin këti dorasit dhe ky në shenjë hakmare ju ndodhi rastësisht në Pejë që ta merë atë hakun e ti dhe ta mbysë, do me thonë, viktimën. Reagimi policorë, si që pomë edhe ne të gjithë, ke shumë i shpejtë, por rastin në rast, do me thonë, dalon shumë. Në rastin e Prishtinës, që ka ndodhë atje në Kolovit, kemi rast më të rëndë dhe më makabrë. Pra, metodat ndryshojnë, durimi ka peshen e vetë, durimi ka rezultatin e vetë, dhe ky rast në Pejë është rast puro hakmarje, mirë po qka, qka po dojmë të themi në këtu. Si për po, kanë gjetur të qirojnë hesapet, mirë po duhet të adin të gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës, që shteti funksionon, shteti hecë për para dhe shteti nuk dorëzohet para krimit jehona. Nuk ka asë një shansë që Republika e Kosovës në aspektin kriminalistik të ulshoj rrugën kriminelve dhe të bëhet këtu një Eldorado e krimit. Në faktu të dashifci, më lejo sepse tani më bëjmë e dije se në linë të drejtë për drejtë kemi zëdhënësin e prokurorisë në Pejë, zotrin në Shkodran Nikqi, cili është për heri gatshëm që të lidhet në emisionin tonë për të na dhënë detajet zyrtare dhe për të informuar drejt publikun. Përshëndetje, zotri Nikqi, mirë se vjen në Kosova Today. Duket se ka ikur lidhja, por si të qoftë, posa të jetë gati, zotri Nikqi, do e të lidhen drejt për së drejti. Duket se kemi zërin, por ata lidhe me zë fillimisht të regjia, po të apresim dhe risa ta ketë edhe kamerën në regull. Zotri Nikqi, mund të alishoni kamerën më thonë regjia? Që duke të humbën prapë zëtëri Nikqin, por gjësëse dere sa të kemi zëtëri Nikqin në lidhje direkte, është një pytje kështë. Kosova, kjo nuk është tjera e parë që po këtet në arenë për problemet të shkaktuara nga jashtë. E kishim rastin kërë të tentua të vritej edhe Ervis Martinaj në aeroportin e Prishtinës, pastaj e kishim rastin kërë ndodhi vrasja tek rruga C, cilja lidhët me larin e sapeve mes bandave në Shkup. E kemi edhe një vdekje të dyshim në qytetin e Gjilanit, e cilja po ashtu lidhët me larin e sapeve mes bandave. Qka pëndikon që vend jonë, zëtëri Dashefci, të këtët një farloj arene e grupeve apo e problemeve të ndodhë radiku jashtë?
Po, të gjitha vendet e Ballkanit kron janë si një arenë. Nëse e shiqon ti Shqipërinë, edhe atje është arenë. Nëse e shiqon ti Republikën e Maqedonisë së Veriut, edhe ajo është arenë. Nëse e shiqon ti bandat kriminale shumë të rrezikshme nga Nikshiqi dhe Cetinja, edhe atje është arenë. Po, për të paktën atje vriten kryesisht pjesëtarë të komunitetit serb apo komunitetit malazias, ndërsa këtu në Kosovë po ndodh që të bartën probleme nga shtete tjera dhe të shkronë në sopë këto. Fakt është kjo, mirë, po në aspektin e krimit transnacional ose tash balkanik, nuk ka aty rëndësi se qka jeti, a jeti ati komunitetit apo i komunitetit tjetër. Praktikisht në rastin e Malit Zi, vetëm që ta vartetoj fjallën time, Dora si ka qenë shambull konkret malazez, kurse viktima shambull konkret ka qenë në Itivarit, dhe me thonë ka qenë... Po rasti i fundit që ishte nga... Dhe me thonë, në aspektin kriminalistik, kriminalet nuk do të zgjedhin ty kur se qëfar komuniteti ke. Po, për që pytja ime është, apo e shojnë Kosovën si një vend të përshtatshëm për të kryer krime? Jo, Kosova për ta kur nuk do tjetë një vend i përshtatshëm, kjo nuk qëndron, mirë po aty ku i paraqitet mos marveshja e tyre për shkaqe të ndryshme kriminale dhe jo ligjore, aty ata do të bëjnë atë vepër, sepse aty e shojnë domosdoshme. A më dukë se zotre Leze, eshe duke ndërhyrë diçka? Po, jo, desha vetëm të plecoj të këtjesa se zona e veprimeve të grupeve kriminale, ta një zgjeruar dhe kemi një bashkëpunim të fuqishëm të grupeve kriminale mes ndërshtetësh dhe të njëjtit edhe Kosovën e kanë bërë një zonë mjaft atraktive duke fillimisht gjetur si vend të mundshëm për fshehjen e tyre. Keni parë që ka pas arrestime të personave të cilët janë fshehur brenda territorit të Kosovës, ka edhe nga ato të cilët nuk kanë arritur që mund të themi të fshehen Kosova apo nuk janë kapur deri më tani, por që në fakt dyshohet se veprojnë, sidomos janë zonat të caktuara, është fush Kosova një vend mjaft atraktive për grupet kriminale të cilët po veprojnë dhe po arrin që të strehojnë atë pjesë. Kemi edhe zonat të caktuar ku policia e Kosovës ka më pak veprime, apo dhe ku ka dyshime se ka kapacitetet të limituara të veprimeve operacionale të policisë Kosovës. Ndërsa të rasti më hershëm pasimit me sasaj në Fejen dhe Prishtinën, është një rast diametralisht i kundërt, për faktin se në rastin konkret kem pas një lloj themi kështu qenë me sapërsh mes grupësh, por nuk kemi pasur mund të themi rrezikim tjetër të shtetarëve të cilët kalimtar siç ka qenë, dhe policia e Kosovës është e vështirë që të marrë nën mbrojtje grupet të cilat qytetar të cilët janë përfshirë në grupet e caktuara, por të ofrojë siguri publike. Dhe kur themi siguri publike, duke organizuar veprime të cilat mbulojnë zonat e caktuara dhe se grupet kriminale nuk mund të jenë të pa prakshëm në ato zona. Është një dallim i madh dhe se në këtë ratë unë besoj që policia e Kosovës duhet të përdorë mjetet siç janë mjetet e survejimit, për cilat se punmi vetëm ka dhe donacionet ndryshme nga shtetet të ndryshme, si që janë Gjermania, për t'ju ofru a i si e koherente... Zotre Leze, për qëfar për e bënë Kosovën t'lakmushme? Është pozicioni saj, apo mos funksionimi i ligjit, sepse ka gjithmonë arsye të cilat i tërheqin qoftë kriminalit apo grupet kriminale drejt një vendit caktuar? Ky arsye janë. Mund të thëmë mosat e dopta që veprimet e dopta që marrin institucionet e zbatimit të ligjit. Kemi parë që në Kosovë ka prokuror dhe qyshtar në bashkëpunim që lirojnë njerëz cilët janë të rrezikshëm, ndërsa mbajnë në paraburgim njerëz cilët totalisht dalin pa fajshëm. E kini parë ju se sa mundësia është që në Kosovë të gjenjësh një lidhje për të balafaqu me jo drejti. Kini parë njerëz cilët kanë pasë mbi 100 vepra penale, kanë qenë lirë dhe më pas i kanë morë jetën tjetërit, si që është rasti me Marigona Osmanin në Ferizaj, dhe se kanë gjetë kanale për të korruptuar personat cilët të kanë kompetencen e prokurorit dhe gjyqtarit që realisht janë sharlatan, dhe se të njëtit janë bërë më shumë loj baze e shpjerës drejtësisë. Po e quani të korruptuar gjyqësorin kosovarë, me fjallë? Absolutisht, ju e dini që ne kam ngri shqetësimin ku në Ferizaj akoma dhe kryetari i gjykatës Ferizaj është person i cili deri më tani ushtron drejtorin e kryetarit të gjykatës, edhe pse ne kemi dhënë informacionin prokurorin special, jemi dëshmitar ata asaj se në vitin 2003-2007 ka kryer fakultetin paqe në Kosovë dhe ushtron
detyrën e përtajtë që po. Me që datë të provojmë që ta lidhim tani zotrin Shkodran Nikqi, që është zëdhënës i prokurorisë themelore në Pej, për të marrë informacione zyrtare se çka dihet krejt për këtë rast, dhe duke provuar që të sjellim më të rejat lidhur me këtë rast. Atëre, më duket se tani e kemi me zë, zotrin Nikqi, duke falendruar që të mund për gatishmërinë e ti që të lidhet në Kosova Today. Zotrin Nikqi? Kërkoj ndjes, duket se kemi pak të lashe gjithkohës, por që tani me ju kemi me zët pakten. Atëre, çka dihet krejt për të rast, zotrin Nikqi? Kush ishin persona dhe pse zëdhën pikrisht Pejën për të qëruar e sapet? Duket e pa mund... Viktima të... Ma po të gjohën? Po duket se të gjohën e më mirë tash. Atërë, dje është raportu fillimisht rasti, si që tha të dhjo dhe potencuat ma heret, si një aksident trafiku, dhe një kusisht pas daljes në venin gjarjes, pas grumbullimit. Të provav materiale, është parë si një goditje e cilëmshme, dhe përshka të një konfliktit të më pashëm, është situar se një vepër penale e kryrë nga akmarja, dhe duhet të përgjëzojmë edhe në policinë e Kosovës, si prokurorisë themelore në Pej, përshka se kanë kryrë një punë të shkëllqyushme, dhe në fatin optimal, pasi që kanë... personin e kanë arrestuar, dhe gjithashtu ka qenë ndihma e shfaqur me prokurorin e shtetit dhe policinë e Kosovës. Këto informata kanë bërë që policia të jetë edhe me efikase dhe të ikës e Shqipërisë, dhe gjithashtu edhe viktima o shtetas i Republikës e Shqipërisë përkatësisht nga qyteti Elbasanit. Prokurori i krimëve të rënda fillimisht e kanë ndaluar. Personi dyshuar për 28 orë dhe një kësisht është duke e përpiluar kërkesën për caktimin e masës e paraburgimit. Vlen të theksohet se si prokurori e kemi autorizu policinë e Kosovës që t'i njoftoj autoritetet shqiptare që kanë ndodhur kjo incident dhe të jenë vigilente që eventualisht mos pëndonë në një incident familjar atje në Republikën e Shqipërisë në së këtyre dy familje. Pra, autoritetet në Shqipëri kanë marrë njoftimin nga ju që një gjë e tillë do të arrestimi i tij ka ndodhur dhe për të shmangur një akmarrje tjetër keni bërë një njoftim zyrtar. Po, përshka se të veshë i kemi njëftuar se të jemë vizilant, përshka se këto dy familje ka ndodhë këtë rast në qytetin e Pejës, dhe i kemi njëftuar autoritetet për kasët e Republikës e Shqipërisë, se të jemë vizilant, dhe se eventualisht mos ndodhë ndë një konflikt, vazhdoj këtë konflikt. Edhe në Republikën e Shqipërisë me dy familjeve, po është duke bërë kërkesën për caktimin e masës e paraburgimit, dhe gjithashtu policia ka marrë autorizime të cilat nga prokurori i shtetit janë uzuar që të kryejnë veprimet të saktuara të mëdha në mënyrë që kjo çështje penale të plotësohet dhe nikosisht të kompletohet. Grumbullon prova, janë evidentuar shumë dëshmitarë të cilët do të merren në pyetje në mënyrë që do të përshkruajnë rrjedhën e kësaj vepre penale dhe nikosisht mënyrën që ka ndodhur për ta argumentuar fajësinë që bie mbi personin e dyshuar. Po, në fakt, lindi si pyetje këtu, Shkodran, duke respektuar gjithashtu gjithmonë pjesën e timore dhe nuk duam që të ndërhyjmë në asnjë mënyrë, por unë e di që edhe ju jeni kujdesshëm që ta mbani protokollin tuaj, por me që lindi si pyetje këtu, sepse u zgjedh Peja për qëruar e sapet, keni ndonjë njohuri për historinë e këtyre personave, pse ishin në Peja ditë? Njëri viktima, si s'kam informata, ka qenë duke kryer disa punë në qytetin e Pejës dhe një kësishë personi i dyshuar këtë rasti 23 vjeçari që është mik i familjes e viktimës, ka ardhur për qëllime hakmarje për shkak se i njëti si pas informatave që kemi pranuar të cilat ende nuk janë zyrtare, dyshuat se viktima ja ka vërnë flakër shtëpisë. Të dyshuar tani në qytetin e Pejës. Po, në fakt, ko pas ku e kemi ndërprerje, por duket se mesajin arritëm të aqojmë deri në fund, nga kreta to që i deklarove, besoj janë dëgjuar mire dhe për publikun. Shkodran, të falendroj shumë gjithmonë për gatishmërin tënde që të kontribosh në emisionin Kosova Today për një informim të drejt. Vesel dhe një njësështje, duha të falendroj policinë.
qytetin e Kosovës, e cila si se potencuat edhe jo vetëm në këtë rast, por shumë raste tjera qytetarë që dje kanë bashkëpunuar me prokurorin e shtetit dhe policinë e Kosovës, që kanë bërë të mundur identifikimin dhe arrestimin e personit të dyshuar që tani vetë është në mbajtje. Ju falënderoj shumë. Faleminderit. Punë të mbar juve atje. Zotri Dashefci, jo krejt ngjarjet po shkojnë me një pritje të madhe. Realisht, krimi i fundit i cili ndodhi në Pej, pati pak dyshime edhe vetë policia e Kosovës. Çka mendoni, çka erdhi deri tek, çka pruni deri tek arrestimi, duke marrë parasysh se dy persona të huaj të panjoftur me një qytet, njëri prej tyre e hyrin në krim dhe pastaj gjithçka duket fillimisht si aksident. Qartë. Kosova kron vetëm që ta betonoj atë mendimin tim, kur nuk do tjetë mjet atraktiv ose vend atraktiv që kriminellet të fshien. Në Republikën e Kosovës kron tje ke një njësi që quhet Fast Kosova, dhe let del dikush dhe let e thot ne që i hyllumtojmë këtë raste që aty nuk pat sukses. Pra, policia Kosovës është e profilizuar, i ka dekte veta, por, i ka njësi të veta që bashkëpunojnë. Por edhe gjysori, të pak tënë, ne duke raportuar, tu e shojmë se merë masa shpeta për se cilin rast? Çdo rast jehon do të dallojnë nga rasti tjetër. Mirë po, edhe kjo është sukses i policisë, ashtu siç ishte edhe i Fast Kosovës. Të gjithë tentonin të vinin në Kosovë dhe të mendonin se këtu është Eldorado, por ishte kjo njësi që bashkëpunonte me të gjitha policitë e rajonit dhe ja personi u zinte. Ky rasti që ka ndodhur sot, ose ky person që është kapur, ose vetë dorëzuar, këtu janë ato metodat policore që e gjitha që ka kërkohet për qytetarë të Republikës së Kosovës është durimi, sepse policia si në Pej për 48 orë, ose si në Mitrovic për 72 orë, ose tash për 4 javë, gjithmonë do ta kryej punën e vetë. Mirë po, ku është këtu problemi që ta japë më në fundat konceptit tim? Hallkat duhet jenë të bashkuara. Apeli është për hallkat që duhet jenë të bashkuara. Një polici po ta punon të punën me vendosshmërinë më të madhe, sepse të gjithë e kemi thënë këtë se çfarë hetuesi e kemi. Mirë po, askush nuk po thotë që një hallk mungoj. Mirë po, këto hallkat duhet të forcohen. Polici, organi akuzës, gjyqësi, qytetar, media, por edhe në shkolla dhe polici në bashkësi. Të gjithë këto duhet jeni në një hall, sepse për ndryshe më besoni, nuk mund ta kemi atë suksesin që neve nuk po na pritet më ta kemi, sepse jemi një popull shumë i vogël, 1.7, 1.8, dhe tjenë mërë edhe 2 milion, por në gjarjet po jenë makabre, dhe qytetarit Republikës së Kosovës duhet ju largohet një herë për gjithmonë ky ankth, sepse më besoni që koha apeleve ka kaluar, është koha e veprimit, dhe unë vetëm shpresoj që hallkat do të forcohen, sepse hallkat i kenë Republikën e Kosovës. Mirë po, vetëm edhe njerë, policia e Kosovës i ka organet e saja, e ka timin Fast Kosova, që pa marë parasysh se ku je, po të nxen. I ke faktet që janë të patjetërsueshme, mirë po duhet funksionojnë edhe me të tjerët. Zotri Dashefci, faleminderit shumë që ishit pjesë e Kosova Today sot. Faleminderit gjithmonë për juve dhe faleminderit që ma lat ta them konceptin tim, sepse mendoj që qytetari do ta kuptoj. Ka me qenë gjithmonë privilegj për mua. Faleminderit shumë zotri Dashefci, padyshim më lejoni që të falenderoj shumë edhe zotrin Bedre Lezi, i cili pra ishte drejt pas drejti me ne në këtë blok të ditës së sotme në Kosova Today, si dhe një herë të falenderoj zëdhënësin e prokurorisë themelore të Pejës, zotrin Shkodran Nikçi, që ishte po ashtu pjesë e këtij paneli të diskutimit dhe na bëri të